Për qa bilione kam shpi që kjo s'ka shpi he që ku flan njëre. Eh, shikone ku flan. E Rasim Avdyli ka për një supë, po e në unë, një knasht me ka njëre për lu. Që ku flajnë njerëzit. Ej, qa bo vlla? Qa ka ndodhur vlla? Ne, weiß ich nichts. Ich weiß nichts, wirklich. Vielleicht kann sein auch kaputt, aber ich weiß nichts. Që ku flan njëri, po është familje. E shyqyr Rasim që ki shpi, e mas e bëtë madhe. Shkofsh ka të shkofsh. Ma mirë se shpia jote, në Badihava. Je i lirë të qysh, bën qa dush, shkon ku dush, qosh kur dush. Ko e nanën, bërë. A di qa po më dhimet, a? A di qa më dhimet, qëta që ishe që të flejtë? Që një he? O, për javë, zërë, që të shku flenë? Që ku flenë njëri pitë poshtë familjen? Kjo e nanë.